Ndërsa të hënën zyrtarisht fillon viti i ri shkollor, edhe komuna e Vrapçishtit ka bërë para pregaditjet e duhura në të gjitha shkollat fillore të territorit të saj, për fillimin e procesit arsimor dhe pritjen e nxënësve për vitin shkollor 2014-2015. Të gjitha këto shkolla kanë ndërmarrë të gjitha masat e duhura që viti shkollor të fillojë me kohë. Gjatë 3 muajve të pushimeve verore, po ashtu në këto shkolla janë krijuar edhe shumë ndërtime dhe riparime, si në hapësirat e brendshme shkollore, po ashtu edhe në pjesët e jashtme të tyre dhe një rëndësi e veçantë është kushtuar edhe higjienës. Ne gjendemi në shkollën e Vrapçishtit, Vrapçisht. Shkolla është e përgatitur, është e lyer, është e merremetuar dhe pret një shtatorin ditën e hanë që të fillojnë me mësim në të gjitha parametrat, ashtu siç i takon një shkolle bashkëkohore, kështu siç i kemi kushtet në Vrapçisht. Por përmburje këtë kur e them, ne kemi arritur që këtë vit shkollor të merremetojmë shkollën në Infrashërin në Negotin me vlerë të 220.000 eurove, mjetet të fituara nga Ministria e Arsimit dhe Shkencës, të projektit të 16 shkollave fillore dhe të mesme dhe të fillore ku shkolla në Infrashëri u inkorporuar në merremetim, që me një fjalë të rëmbullaksojmë, objekti është në pritje të nxënësve dhe mbarvajtje të mësimit të ri për vitin e ri kalendarik shkollor. Po ashtu, një risi që e kemi kompletimin dhe merremetimin e shkollës periferike në fshatin Branjovs me mjetet të USAID-it të komunës së Vrapçishtit, një përqindje dhe një përqindje nga anëve qytetarëve. Shkolla është në përfundim e sipër, presëm vetëm të mbaron licencimi për vëmjen e dritareve në shkollë, kështu që besojmë që me një shtatorë dhe atje do të jemi gati për fillimin e vitit shkollor. Investime dhe riparime ka pasur edhe në shkolla tjera fillore të komunës së Vrapçishtit, në mbrendi të shkollave por edhe jashtë. Ndërhyrje janë bërë edhe në oborët e shkollave, ku në disa shkolla janë ndërtuar edhe rrethoja të reja mbrojtësve të oborëve shkollore.